of the Hong Kong Conference, Tirana Regional Police Directorate, to launch the opening of the 43rd Conference of Capital's Police Chief Group. And now, for this opening session, I have the honor to introduce the distinguished guests that have joined us, namely Minister of Interior of the Republic of Albania, Mr. Bedar Çuçi, Head of the EU Delegation in Albania and Head of Political Section, Mr. Alex Hupin, the General Director of the Albanian State Police, Senior Executive Leader, Mohamed Rumulahu. Without wasting time, I will invite the host of this conference, the Director of Tirana Regional Police Directorate, First Leader Tony Botsai, for his welcoming remarks. Thanks for both. The floor is for you, sir. Thank you. In the words of the minister, in the words of the Kërri Përgjithshëm I Policisë së Shtetit, të nderuar kolegë nga policitë e kryeqyteteve europiane, të dashur kolegë dhe pjesëmarrës në këtë konferencë, me lejoni që në emër të policisë së Tiranës dhe në emrin tim personal, ju shpreh mirëseardhjen në Tiranë, në takimin e 43 të policive të kryeqyteteve të Evropës. Për policinë e shtetit, zhvillimi i kësaj konference në Tiranë do të thotë shumë, ndërsa për mua personalisht, përveç se është kënaqësi e veçantë, ky takim është vërtet shumë i rëndësishëm. Prania sot e drejtuesve të policisë të kryeqyteteve të vendeve evropiane është vërtet domethënës. Kjo jo për shkak të funksionit që mbajmë, por për shkak të rolit dhe përgjegjësisë që ka gjithë se cili prej nesh në luftën kundër kriminalitetit. Ky takim shpreh qartazi një angazhim të gjithëve për forcimin e marrëdhënieve të bashkëpunimit me vendeve tona dhe një garanci për paqe, harmoni dhe siguri në rajon dhe më gjerë. Europa përballet çdo ditë me sfida nga më të ndryshme të sigurisë, por krimet e rënda, krimi i organizuar, krimi kibernetik, terrorizmi dhe flukset migratore përbëjnë padyshim sfidat më të mëdha, të cilat kurrësi nuk mund të adresohen të vetme. Sot krimi nuk ka kufi apo komsi. Karakteri ndërkufitar, madje transnacional i tij, nxjerr si domosdoshmëri bashkëpunimin dhe koordinimin e energjive të përbashkëta në luftë kundër tij. Politikat strategjike dhe sektoriale të qeverisë dhe të institucioneve janë qartazi të orientuara në garantimin e një ambienti të sigurt dhe parafrimin e standardeve ligjoreve dhe praktikave me ato të Bashkimit Evropian për një luftë sa më efikase e pa kompromis kundër grupeve dhe interesave kriminale. E parë nga ky këndvështrim, ne po investojmë seriozisht për forcimin e kapaciteteve njerëzore dhe logjistike për parandalimin dhe hetimin e çdo lloj aktiviteti kriminal, si garanci në rritjen e zbulueshmërisë së veprimtarisë kriminale dhe vënien para përgjegjësisë së autorëve të tyre. Të nderuar kolegë, Shqipëria është një vend që promovon stabilitet dhe siguri, jo vetëm për qytetarët, por edhe për rajonin dhe më gjerë. Tashmë ne jemi pjesë e disa misioneve ndërkombëtare e nismave rajonale që promovojnë marrëdhënie paqësore, fshinësore dhe edhe në rrafshin rajonal, jo vetëm si konsumator të sigurisë, por edhe si ofrues të saj. Institucionet tuse shqiptare vijojnë të demonstrojnë vullnet të pakufishëm për të garantuar dhe eksportuar siguri. Në mjedisin aktual të sigurisë, paqja dhe stabiliteti rajonal kërkojnë përpjekje të përbashkëta në adresimin e shumë sfidave, kërcënimeve dhe rreziqeve të sigurisë. Shpesh këto sfida, me të cilat përballemi, janë të paparashikueshme dhe komplekse dhe që prekin shumë sektor të jetës. Qasja e përbashkët ndaj këtyre sfidave rikonfirmon timin tonë të fortë që angazhimi dhe bashkëpunimi i agjencive ligjbatuese të gjitha vendeve evropiane është i domosdoshëm në parandalimin, menaxhimin dhe reagimin ndaj kërcënimeve të sigurisë të kohës sonë. Në veçanti për vendin tim, bashkëpunimi rajonal në fushën e rendit dhe të sigurisë është jetik,
jo vetëm për të trajtuar me sukses kërcënimet e përbashkëta, por edhe për të kapërcyer pengesat historike. Prandaj, vlerësojmë se siguria bashkëpunuese mbetet detyra dhe angazhimi ynë kryesor. Marrëdhëniet ndërmjet vendeve të rajonit Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian janë përmirësuar dhe bashkëpunimi ka njohur rritje cilësore dhe saktësore. Tashmë, rajoni është në gjendje të prodhojë stabilitet të brendshëm dhe të kontribuojë për sigurinë dhe paqen edhe në hapësirat gjeografike për të tij. Në bashkëpunimin shumë palësh, mbi zotron prira drejt heqjes së barrierave përmes ndërtimit të infrastrukturave të përbashkëta për lëvizjen e lirë të njerëzve, ideve, mallrave dhe kapitaleve, duke shndruar rajonin në një treg të heqjes dhe konkurues për investimet e huaja, si dhe duke nxitur bashkëpunimin edhe mes kulturave të ndryshme. Pavarësisht prirjeve pozitive, siguria në rajon mund të cënohet nga një gam rrezikësh. Pozita gjeografike e vendos Shqipërinë në hartën e tranzitit narkotik dhe me origjinë nga Azia dhe afër rrezikeve që burojnë nga destabilitetin linjën e mesme dhe në Afrikën e Veriut. Këtu përfshihen transferimi i konflikteve politike apo fetare të brendshme, trafiqet e ndryshme, emigracioni palisë. Shqipëria renditet ndër vendet ku zhvillimi i telekomunikacionit, qasja në internet dhe informatizimi i shoqërisë përparon me shumë shpejtësi. Zhvillimi me hapa të shpejtë i teknologjisë së komunikimit përbën një vlerë shtuar në zhvillimin ekonomik dhe shoqëror të vendit, por në të njëjtën kohë ajo ekspozon atë ndaj rreziqeve të ndryshme kibernetike me aktorë shtetëror dhe jo-shtetëror. Sulmet kibernetike kanë potencial për të dëmtuar rënd shkëmbimin e informacionit në infrastrukturën publike të telekomunikacionit dhe sistemit financiar e bankar, duke shkaktuar edhe ndërprerjen e shërbimeve jetike për shoqërinë. Gjatë vitit 2022, Shqipëria ka patur tendencë rritje të sulmeve kibernetike në domenet qeveritare, si dhe në hakerimin e sistemeve të policisë së shtetit nga hakerat iranian. Duke marrë në konsiderat kërcënimet dhe rrezikët me të cilat përbahet infrastruktura kritike kombëtare, një vëmendje veçantë i është kushtuar forcimit të infrastrukturës teknologjike të policisë së shtetit. Terrorizmi ndërkombëtar dominon spektrin e kërcënimeve asimetrike dhe parashikohet të përbëjë rrezik drejt për sigurinë e rajonit. Ashtu si gjitha vendet e tjera, Shqipëria është ekspozuar ndaj rrezikut të ndonjë sulmi terrorist si rezultat i antarësisë në NATO dhe antar i Këshillit Sigurimit dhe kontributin për paqen dhe sigurinë globale. Ekstremizmi me frymëzim ideologjik, fetar apo nacionalist ushqen veprimtari terrorist. Ideologjitë e skajshme mbështeten tek padia, varfëria, mungesa e shërbimeve shtetërore dhe lidhjeve të shumëfishme rajonale dhe ndërkombëtare. Shkaqe krijojnë terren për rekrutimin e individëve vulnerabël, të cilët marrin pjesë në konflikte ndërkombëtare. Për shkak të prirjes së tij ekspansioniste, ekstremizmi mund të përbëjë rrezik për kohezionin dhe vlerat e shoqërisë shqiptare të rajonit dhe më gjerë. Krimi organizuar në format e trafikut të drogës, të armës zjarrit, municioneve dhe personave, mbetet një faktor me rrezikshmëri të lartë. Ai synon të fitoj pushtet ekonomik dhe përdor presionet të shumëllojshme për të shmangur kundërvënin e agjensive lizbatuse. Krimi organizuar të non integritetin e proceseve publike, demokratike, që nërshmërin e sistemit financiar dhe pengon zhvillimin ekonomik dhe social të vendit, si dhe besueshmërin tek institucionet shtetërore. Shqipëria ka kryer reforma të thella ligjore e institucionale dhe ka bërë progres të dukshëm në konsolidimin e shtetit të së drejtës dhe në luftë kundër kriminalitetit dhe korrupsionit. Objektivat e vendosura në këtë pushë dhe sfidat në cilat po përballemi kërkojnë një ritëm më të lartë e shpejtësi më të madhe në realizimin e programeve tona, bazuar në institucione më të forta e struktura më të konsoliduara. Zbatimi me konsekuencë i reformës në drejtësi dhe plotësimi i detyrimeve në kuadër të integrimit evropian
janë drejtime të rëndësishme që përcaktojnë veprimtarinë e strukturave ligjbatuese të vendit tim. Me hapjen e negociatave në kuadër të procesit të integrimit evropian, nga strukturat përkatëse të policisë së shtetit është mbështetur procesi për hartimin e dokumenteve strategjik, përgatitjen e materialeve, dhënien e kontributeve në kuadër të hartimit të progres raporteve të Komisionit Evropian për Shqipërinë, të takimeve të komitetit dhe nën komiteteve të stabilizim asocimit, si dhe është raportuar periodikisht për progresin e politikës shtetit në luftë kundër krimit të organizuar, migracionit palishëm dhe financimit të terrorizmit, në zbatim edhe të rekomandimeve të Komisionit Evropian. Gjithashtu, është ndjekur në vazhdimësi procesi për analizimin e legjislacionit shqiptar me legjislacionin e Bashkimit Evropian, si dhe përgatitja dhe miratimi i ndryshimeve të nevojshme në legjislacion, duke sjellë përqasjen e legjislacionit kombëtar me atë komunitar, si dhe të kapaciteteve administrative me praktikat më të mira të vendeve anëtare. Në përfundim të kësaj fjale përshëndetëse, do doja t'ju shpreh edhe një herë mirënjohjen time të sinqertë për gjithë pjesëmarrësit dhe shpresoj që koha juaj këtu të jetë produktive, temat që do të trajtohen në këtë takim, eksperiencat që do të ndajmë me njëri tjetrin, do të jenë me shumë interes për të gjithë pjesëmarrësit dhe me rëndësi konkrete për forcimin e bashkëpunimit mes nesh për të garantuar një rend dhe siguri rajonale dhe evropiane. Ju uroj qëndrim të këndshëm dhe ta shijoni sa më shumë Tiranën tonë të bukur. Faleminderit. Ladies and gentlemen, allow me the pleasure to invite the General Director of the Albanian State Police, Senior Executive Leader Mohamed Rumulaku, for his welcoming speech. In the words of the minister, in the words of the Hupin, in the words of colleagues of Pismar, është privilegj jetësor për mua si drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit të gjendem sot mes profesionalistëve plan, kolegë të shijuar dhe bashkëluftarë, drejtues të policive të kryeqytetit evropian, me të cilët ndaj jo vetëm nderin që mbar të vijë para frontit të luftës ndaj krimit, por dhe sfidat e këtij misioni, dilemat, perspektivat, prioritetet dhe ngarkesat. Krimi është sot më shumë se kurrë, pa shpejtësi, pa një trajt të caktuar, i informuar dhe i përgatitur. Dhe vetëmja rrugë si mund të parakalojmë në këtë trajtore të qëtë pëngesa, është bashkëpunimi, koordinimi dhe unifikimi e timeve dhe aksionet të përbashkëta policore. Donë se titullarët të policive të ndryshë, qytetarët tanë ka të njëjtë nevojë për garanci, për siguri, për mikëndje dhe për mbrojtje. Për ta përmbushur efektivisht komision, vinë si nevojë dhe detyrim njëkohësisht që të bashkërendojmë kapacitetet njerëzore, burimore, informative dhe ato logjistike. Sot jemi këtu, pikërisht, për të gjetur rrugët e duhura drejt këtij bashkëpunimi, për të shkëmbyer ide dhe eksperienca profesionale, për të prioritizuar, për të përmirësuar të bashkëpunimin, por edhe për të njohur dhe krijuar marrëdhënie miqësore dhe partneriteti, të cilat natyrshëm ndikojnë në krimin e besimit reciprok. Qëllimi i përbashkët për të forcuar bashkëpunimin dhe rritur akoma më shumë partnerit parametrat e sigurisë në vendet tona nuk është vetëm deklarativ, por i konkretizuar në shkëmbimin e informacioneve, eksperiencave, zhvillimin e trajnimeve, hetimin e operacionit përbashkëta, si dhe ndihmën në ndërsjellje logjistike dhe teknike. Të nderuar kolegë, në fokus kësaj konference do të jenë disa nga sfidat e përbashkëta të sigurisë, shkëmbimi i eksperiencës, evidentimi dhe promovimi i praktikave më të mira të bashkëpunimit, me qëllim përballimin e sfidave të reja dhe aktuale, përballë të cilave na ka vendosur krimi. Lufta kundër krimit të organizuar dhe trafikut të palishëm është përparësi absolute në të gjithë vendet tona. Të gjithë bien dakord
dhe një nga mënyrat më efikase për shkatërimin e grupeve dhe organizatave kriminale që veprojnë në shtetet ndryshme dhe shkrimi i skuadrave për bashkëta hetimore. Por kur vjen puna për zbatimin e praktikave të këtij mjeti të rëndësishëm, dalin problematika që vijnë nga legjislacioni, organizimi dhe kompetenca të ndryshme të agjencive zbatimit ligjit, probleme me burimet njerëzore e materiale për përmbushjen e këtyre dhe mbështetjen e këtyre skuadrave të përbashkëta hetimore. Policia e shtetit ka aktive 20 skuadra të përbashkëta hetimore, nga të cilat 14 me Italinë dhe pjesën tjetër me vendet e tjera të Bashkimit Evropian dhe Eurojust, dhe rezultatet janë premtuese. Po në këtë drejtim, janë hasur vështirësi në drejtim të funksionimit për arsyet që përmendëm më lart. Do ju ftoj të shfrytëzojmë këtë aktivitet për të shkëmbyer ide dhe mendime se si mund të lehtësojmë këtë bashkëpunim. Sulme dhe krimet kibernetike, nga një rrezik i papërfillshëm, jo shumë kohë më parë, janë kthyer në një nga kërcënimet më serioze dhe sfidat e vërteta të agjensive ligjzbatuese në mbar botë. Aktualisht institucionet, qytetarët dhe krimi manovrojnë në të njëjtën hapësirë, tashmë krejtësisht virtuale. Kërcënimet kryesore kibernetike përfshijnë vjedhjen, fshirjen dhe dëmtimin e bazave të dhënave, hyrjen e paautorizuar në hapësirat virtuale publike ose personale, terrorizmin dhe sulmet kibernetike. Në këtë kontekst, është tashmë pjesë e sovranitetit shtetëror. Platforma shtetërore të informacionit janë shpesh prerja e përsosur për ata që duan të shkaktojnë dëme apo të përfitojnë. Vendi ynë përballë vitin e kaluar me dy sulme të sofistikuara kibernetike, të cilat kanë goditur drejt për drejt infrastrukturën dhe shtimet teknologjike në disa institucionet dhe policisë shtetit. Tipologjia e sulmit ka qenë tipologjitë e sulmit kanë qenë të njëjta dhe kanë synuar marrëve shkatërimin e bazave të dhënës. Falë reagimit në kohë dhe efikasitetit të specializat të kushë, sistemet dhe policisë shqiptare ekzistuan kërcënimet bashkushme, dëmet janë shumë të leta, krahasuar me shkallën e agresivitetit të gabimit. Policia punon në nivel teknik, ashtu dhe në atë hetmo, me instruksione policia e shtetit, po bashkëpunon si në nivel teknik, ashtu dhe në atë hetmo, me instruksione dhe agjencisë zbatimit të ligjit. Bravo, si dhe me gjithashtu, punojnë me sekuritet të internetit, kompanitë kontare, që administrojnë në rrjetet sociale dhe me një kërë në ashtuar ndim nga gjestit të zbatimit të ligjit të shumë vëndën, si dhe nga bashkimi e Ukrajinë edhe bashkë Amerikës të cilë gjerë rasin të falenderoj për solidaritetin dhe mbështetjen e ofruar. Këto sulme përbëjnë Këto sulme përbëjnë për ne një sistem alarmi të sigurisë kibernetike kombëtare, duhet të mbrojë nga kërcënimi dhe dëmtimi, duke përdorë metodat moderne dhe teknologji më të fundit për të siguruar një funksionalitet i platformave të informacionit online, të mos zgjidhen më të ndodhë një sulm tjetër kibernetik. Situata të tilla ka nevojë për një qasje të drejtë për drejtë për të mbrojtur të gjithë infrastrukturën duke përfshirë sigurinë fizike dhe atë kibernetike. Rishikimi i niveleve të kërcënimit ka një ndikim të madh, pasi pritshmëria është që shërbimet e sigurisë të kenë aftësinë për të reaguar ndaj këtyre sulmeve në çdo rast. Kjo kërkon burime njerëzore dhe logjistike të përgatitura. Për këto arsye, policia e shtetit ka besuar që strukturat kundër krimeve kibernetike të fuqizohen dhe të ngrihen në nivelin e duhur strukturor. Përgjegjësimi i strukturave përgjegjës me metodologjinë, programet dhe me njerëz
të afër të përgjigjen shto situatë, sa do komplekse që ata jo, të bënë një sfidë në vitje për organet tonë të sigurisë. Bashkëpunimi sa më i ngushtë mes organizatave tona do të ndihmojë që të përballojmë këtë sfidë. Në këtë konferencë do të ndajmë me ju provojën në përfituar nga policia e shtetit në raste të shumë kritike të vitit kaluar. Një tjetër çështje që qetëson shpesh drejtuesit e policive në qytetet evropiane është menaxhimi i ndeshjeve sportive me karakter kombëtar dhe ndërkombëtar, si dhe aktivitetet me pjesëmarrje masive të njerëzve. Policia e shtetit tashmë ka krijuar një provojë pozitive në marrjen e masave për garantimin e rendjes së sigurisë publike në ndeshjet ndërkombëtare të organizuara në vendin tonë. Në mbështetjen e detyrimit që rrjedh nga procesi i integrimit në Bashkimin Evropian, kemi krijuar pikën e kombëtare për shkëmbimin e informacionit për ndeshjet ndërkombëtare të futbollit dhe shkëmbimin e informacionit bëhet tani në rrjetin e këtyre pikave të kombëtare. Vitin e kaluar në Tiranë u zhvillua finalja e parë UEFA Conference League me vlerësim risku të kësaj ndeshje, veprimet e strukturave të policisë shtetit dhe bashkëveprimi e koordinimi i tyre me delegacionet homologe, u arriti që ndeshja të realizohej me sukses dhe pa probleme për rendin dhe sigurinë në kryeqytet. Së fundmi, në muajin mars 2023, në lidhje me ndeshjen ndërkombëtare të ekipeve përfaqësuese për rinë Shqipëri, të zhvilluar në Varshavë, përveç informacionit të shkëmbyer me pikën e kontaktit në Poloni, jemi ftuar dhe kemi asistuar në këtë ndeshje me një delegacion të policisë shtetit. Bashkëpunimi dhe koordinimi i veprimeve të përbërë të rezultoi suksesëm, pasi nga tifozët nuk pati raste të çmimit të rendit, si jashtë dhe brenda ambientit stadium. Siç evidentova në shumë lëshmëri në çështjet që shtrova për diskutim. Më lartë, shumë më shumë janë misionet që na bashkojnë se ato që na ndalin. Nisur nga ky postulat i rëndësishëm, mbështetja e objektivave të saktë, vetë plotësisht në dorën të vullnetit tonë institucional, urave që do të zgjidhin të ndërtojmë dhe sy të partneritetit, miqësisë dhe kolektivitetit të cilën do të zgjidhim të shohim dhe të integrojmë njëri tjetrin në pasi. Në të cilin e drejtojt për gjithë në policisë, ju shprej ka dishmërin, devocionin dhe profesionalizmin e plotë për të qenë krah të sekilit për jush, sa herë tereni, siguria që të tarve tanë dhe suvereniteti i vendeve tona do të kërkojnë të nevojshme. Ju falenderoj për pjesëmarrje dhe uroj që gjatë qëndrimit tuaj të keni mundësinë të njëri edhe me anën tjetër të medaljes atë të vlera, kulturës dhe traditës shqiptare. Sot Tirana mikrise ulet në tryezën e Europiane në një kryqytet të sigurt, fizik dhe bujar. Për gjatë qëndrimit tuaj do të keni mundësinë të njëni ndërturjen e vjetër historike me atë të të ardhmes frëmtuese dhe moderne të kryqytetit dhe të Shqipërisë. Ju falenderoj. Faleminderit zoti drejtor. Now ladies and gentlemen, let me invite the deputy head of the EU delegation in Albania and head of the section, Mr. Alexis Tupin, for his welcoming remarks. Thank you. I shall use this microphone. Okay. Dear Minister, dear participants, cooperation among criminals is fluid, systematic, and of course driven by profit. The transnational threat, the evolving sophistication of organized crime groups, their operation across different jurisdictions, and the increasing violence call for a coordinated and adapted response. Today, we can no longer distinguish between online and offline, between digital and physical, between internal and external security concerns and threats. They are all part of the same ecosystem. While local and national police authorities operating on the ground are the front line in the fight against these various types of crime, cross-border partnership at all levels to address these challenges are equally important. And here I would like to reinforce the messages by the Police Director General and also give a certain examples of this cross-border partnership that can be further strengthened. First, a smooth exchange of and timely access to information. Second,
developing joint and tailor-made responses to specific form of crime, be it in the area of drugs, trafficking, cybercrime, migrant smuggling, trafficking in human beings, or financial crimes. Third, expanding law enforcement and judicial cooperation, in particular through IMPACT, the European Multidisciplinary Platform Against Criminal Threats. International cooperation of law enforcement and judicial authorities in joint investigation team has proven to be successful tools. The Director General has given us some examples, but also has outlined that better can be done. And then lastly, of course, coming from the European Union, making further use of tools provided by EU agencies, Europol, Frontex, Eurojust, CEPOL, and the opportunities offered to the EU and the member states funded project. Now, member state liaison officers deployed across Western Balkans, including Albania, already play a strong role in all this area. Further connection will also be made with the network of immigration liaison officers in the Western Balkans, in particular during a recent meeting which took place in Tirana last month. Now, Minister, when you extended the invitation to us, to the EU, to address this morning this conference, a question came to me, what is our role in all this? I think the answer is simple. We need to make it further possible. We are here to help you. It's in our DNA as EU to lift barriers to the movement of goods, to the movement of services, to the movement of person and capitals. But equally, it should be in our DNA to lift the barrier to enable your cross-border police cooperation. I wish you a good conference. You have an exciting agenda ahead of you. And also, as reiterated by Mr. Tafa, I really encourage you to discover Albania and Tirana. Thank you very much. Thank you, Mr. Hupin. And ladies and gentlemen, allow me the honor to invite the Minister of Interior of the Republic of Albania, Mr. Bedar Çuti, to address this honorable audience. Indeed, nderuar drejtori përgjithshëm i policisë, i dashur Alex, nderuar drejtori të policive të qyteteve të Evropës, kam një kënaqësi të veçantë sot që si ministri i Brendshëm të mirëpres në Tiranë dhe t'ju falenderoj që jeni përgjigjur ftesës sonë kaq shumë në numër. Nga të gjitha anët e kontinentit dhe dua t'ju shpreh vlerësimet më të larta për angazhimin e vazhdueshëm tuaj në këtë platformë që i shërben një prej aspekteve më thelbësore të punës së institucioneve të zbatimit ligjit, afrimit dhe forcimit të lidhjeve të bashkëpunimit të drejtë të drejtë. Këtë platformë, këtë forum, unë e konsideroj si një mundësi të shkëlqyeshme për të diskutuar se si mund të bashkëndojmë punën me njëri tjetrin, për të rritur kohezionin e përpjekjeve, në mënyrë që të shërbejmë qytetarëve në vendet tona respektive, e kësisoj edhe të gjithë kontinentit tonë. Jam i bindur dhe besoj se nuk jam i vetmi që Shqipëria, edhe pse një vend i vogël, ka një kontribut jo të pakët në sigurinë e Evropës, madje një kontribut real dhe të matshëm edhe në sigurinë e asaj që sot është Bashkimi Evropian. Dhe këtë nëpërmjet pjesëmarrjes aktive në operacionet përbashkëta policore dhe adresimin e sfidave të tjera që lidhen me sundimin e ligjit, rendit dhe sigurisë publike. Për t'ju sjell vetëm një shembull, Shqipëria, që i pari vend në Ballkanin Perëndimor që nënshkroi marrëveshjen me Agjencinë Evropiane të Rojes Kufitare dhe Bregdetare, pra me Frontexin, e cila vion sot e kësaj dite dhe ka rezultuar shumë e suksesshme në menaxhimin e kufirit dhe flukseve migratore
që i drejtohen kufive të jashme të Bashkimit Evropian. Dihet gjithashtu gjithësisht fakti se ne kemi kaluar tashmë fazën kur vetëm shkëmbenim informacione me partnerët tanë për hetimin dhe goditjen e grupeve kriminale. Sot jemi pjesëmarrës aktiv, madje dhe me rol drejtues në skuadrat përbashkëta hetimore dhe në operacione ndërkombëtare për goditjen e grupeve kriminale. Dhe kjo nuk është kurrësi një fazë e rastishme, por është një dëshmi domethënëse e besimit që është krijuar nga partnerët europianë tek Shqipëria, gjë e cila na e vesh pa diskutim edhe në shumë përgjithësi. Nderuar pjesëmarrës, ne sot jetojmë në një botë dinamike e me kufi fluid, me rreziqe hibride në evolucion të shpejtë, ku dhe krimi organizuar është një aktor i cili nuk një shtet apo pasaport. Një fenomen i këtyre përmasave, jam i bindur se mund të luftohet vetëm nëse bashkërendojmë forcat dhe kapacitetet tona në po të njëjtën mënyrë, pra pa kufi e pa pasaport. Dhe me këtë vizion në mendje, mund të them me krenari se policia e shtetit shqiptar është sot ndër institucionet më të besueshme nga publiku, e konfirmuar kjo edhe sipas studimeve të realizuara nga vendet tona partnere. Vitet e fundit kemi ofruar dhe kemi bërë pjesë rreth 3000 të rinj, duke ulur moshën mesatare të efektive tanë, trend që do ta ruajmë për të arritur të mesatarja e vendeve të Bashkimit Evropian. Një herësh, ne jemi të jetë të fokusuar tek rritja e cilësisë së edukimit dhe trajnimit policor për të rinjt që i bashkohen shërbimit. Këtë ambicie po e konkretizojmë me partnerë si Italia në mënyrë që Akademia e Sigurisë të jetë në rangun e simotrave të saj europiane. Sfidë për ne ka qenë sigurisht shtrirja tërësore e modernizimit të policisë shtetit përmes investimeve në teknologji dhe pajisje inteligjente. Askush më mirë se ju se di që vetëm përmes avantazheve që krijon teknologjia, përgjithsisht të gjitha vendeve, por sidomos vendet vogla si Shqipëria, mund të bëj kapërcime domethënëse dhe të rrisim cilësisht punën në drejtim të uljes së kriminalitetit në të gjitha format e tij. E në gjitha të, ne jemi të ndëgjeshëm që rritja e bashkëpunimit dhe nivelit të modernizimit në punën operacionale krijon dhe rrisje të reja që lidhen me sigurinë, sidomos në sferën virtuale, çka kërkon vëmendjen tonë të përbashkët. Krimi kibernetik po shndrohet në një formë të re të jetë të sofistikuar që po sfidon çdo ditë agjensitë tona lizbatuese dhe po cënon sigurinë e qytetarëve. As policia e shtetit shqiptar nuk qe imune ndaj agresioneve kibernetike të këtij lloji. Ndaj, ne kemi nisur një etapë të re dhe të vështirë investimesh të mbrojtjes kibernetike. Ky është një proces i gjatë dhe ku natyrisht ekspertiza e lartë europiane, shkëmbimi i kësaj ekspertize me vendet tuaja është më si mirë pritur. Me këtë panoramë jam i bindur se dita do të vijojë në formë të frytshme, diskutuar e hapur dhe gjetur zgjidhje praktike mbi sfidat me të cilat përballen policitë në të gjitha vendet tuaja. Ju uroj punime të mbara konferencës dhe shpresoj të keni mjaftueshëm kohë për ta vizituar e shijuar Tiranën, e cila ju mikpret në të gjitha dimensionet e saj. Do kujdesem që nesër të keni
edhe diell me zëtar për të shiu edhe më tepër. Faleminderit. Faleminderit zotë ministër. Ladies and gentlemen, let's have a 5 minutes break and we come back, or please be punctual to come back at 5 minutes, in 5 minutes. Thank you very much.